Përshëndetje të gjithëve, faleminderit shumë që jeni bashkuar takimit ditën e sotme. Ky është një takim përmbylljes të analizave politike që ekipi i Qendresës Qytetare ka realizuar përgjatë vitit të fundit. Ky takim do të shërbejë jo vetëm si një përmbyllje e gjithë punës një vjeçare që është realizuar nga 5 analistë politikash për 5 ministri specifike, por edhe si një takim në të cilin do të shpalosen për të gjithë qytetarët gjetjet nga një monitorim i detajuar i programeve politike të tre partive kryesore, tre forcave kryesore politike të cilat garojnë në zgjedhjet e vitit 2021. Sot do të kemi kënaqësinë të ndajmë me ju këto gjetje, gjithashtu edhe një lloj analize tonën individuale. Unë jam Tea Zeqaj, kam kënaqësinë të moderoj takimin ditën e sotme, por gjithashtu analiste politikash për Ministrinë e Turizmit edhe Mjedisit. Së bashku me ne sot është gjithashtu edhe Stiven Shala, analist politikash për Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, është Anila, Salianji, analiste politikash për Ministrinë e Financave edhe Ekonomisë, Erisa Kryeziu, analiste politikash për Ministrinë e Artit dhe Kulturës dhe Migen, analist politikash për Ministrinë e Arsimit, Sportit edhe Rinis. Pa humbur kohë, po ja kalojmë fjalën analistit të parë, Stiven Shala, për Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Atëherë, përshëndetje, faleminderit Tea për fjalën. Shumë kënaqësi të jem sot këtu për të analizuar punën që ne kemi bërë si analistë politikave publike gjatë një viti, si dhe të përballim ofertat politike të partive kryesore, përkatësisht në rastin tim për çështjet e shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale. Ashtu si në gjithë botën, edhe vendi ynë u gjeti përgatitur përballë një pandemie globale. Anë mbanë këto sisteme shëndetësore përfunduan kolaps dhe kjo tregoi se qeverit nuk e kishin marrë seriozisht zhvillimin dhe forcimin e kapaciteteve të sistemit shëndetësor. Në vendin tonë, pandemia nxori zbuluar sistemin shëndetësor shqiptar dhe dështimin e çdo hallke të shërbimit shëndetësor pra, dhe këtë dështim sigurisht e vuajton me mira familje, pjesëtarët e cilëve u infektuan dhe humbën dhe jeton nga COVID-19. Duket sikur në vendin tonë, sistemi shëndetësor nuk e ka prioritet shërbimin ndaj qytetarit, por i shërben politikës dhe biznesit. Duket sikur është zhvilluar që sistemi shëndetësor të jetë një minjerë ari për politikanë dhe biznesmen, dhe se politika ja vendos sistemin shëndetësor në shërbim biznesit, duke i leju të shfrytëzojë në çdo aspekt të sistem dhe këtë shërbim shëndetësor të brisht që vendi ynë ka. Shembulli më konkret janë pikrisht koncensionet, tenderat sekret apo edhe mungesa e rregullimit të tregut dhe cilësisë së banorëve. Mungesa e vëmendjes ndaj sistemit shëndetësor, qoftë ndaj personelit shëndetësor apo infrastrukturës, është një fenomen që është evidentuar edhe në raportet e shumta të partnerëve tanë ndërkombëtar. Në një raport të Organizatës së Kombeve të Bashkuara thuhet që shpenzimet publike në Shqipëri janë shumë të ulta, me vetëm 2.97%, duke krahasu me vendet e tjera të Europës juglindore. Pra, nuk e krahasojmë me Bashkimin Evropian, por dhe nëse vendosim krahasim me Europën juglindore, shpenzimet mbeten akoma shumë të ulta. Dhe kjo tendencë është veçanërisht shqetësuese në momentin që ne duhet ndërtojmë dhe të fuqizojmë një sistem shëndetësor më të mirë. Nëse flasim për shpenzimet kombëtare përfryjmë për shëndetësinë Ballkanin Perëndimor, në mbar rajonin shifra është ndjeshëm më ulët se mesatarja e Bashkimit Evropian. Por nëse flasim për rastin e Shqipërisë, shohim që shpenzimet e drejtë për drejta, pra nga xhepi të familjeve, janë shumë të larta. Dhe kjo vjen si pasojë e mungesës të fondeve për sistemin shëndetësor në vendin tonë. Pra, në Shqipëri, nëse për rajonin ne flasim që kjo shifër shkon nga 37% në Serbi dhe në Malin e Zi, për Shqipërinë ky është rasti 50%. Kjo jo vetëm që sjell një akumulim të detyrimeve të prapambetura të borxheve, por do të thotë që ka një investim të pamjaftueshëm kujdesin shëndetësor parësor dhe shëndetin publik. Pra, kjo i bën dhe sistemet shëndetësore më të cënueshme nga pandemitë, ndërkohë që ky kujdes ofron mënyra efikase të sigurimit shëndetësor dhe mirëqenies në kushtet normale. Për sa i përket analizës së ofertës politike në fushën e shëndetësisë nga tre partitë kryesore, pra nga tre forcat politike kryesore që kandidojnë për zgjedhjet 25 prillit, shohim që vetëm dy nga këto tre forca i kanë prioritetet e publikuara në faqen zyrtare. Dhe këto janë pikërisht Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Ndërkohë, Partia Socialiste nuk e ka publikuar programin e saj në faqen zyrtare, ku ndollet ende programi 2017-2021, pavarësisht se lideri socialist, pra kryeministri aktual, e ka prezantuar programin zgjedhor shkurtimisht, pra me disa pika, me datë 15 mars 2021.
dhe i gjithë ky program i Partisë Socialiste është evidentuar, është zbardhur vetëm nga mediat. Të tre partitë politike kryesore, pra SPD, PS, ashtu dhe LSI, bashkojnë në një pikë, rimodelimin e financimit publik për shëndetësinë. Në daljet publike, shohim që të tre partitë përmendin një term që quhet autonomi spitalore. Ndërkohë, nëse flasim për Partinë Demokratike, mund të shohim që ato do të Partia Demokratike zotohet që do ndiqet një parim. Parimi ku pacienti zgjell ofruesin e shërbimit shëndetësor dhe paraja ndjek nevojat shëndetësore të pacientit. Megjithse edhe sot kjo është një e drejtë e cila njihet, pra pacientit sot i njihet e drejta për gjell mjekun. Dhe kjo politik synon çmang burokracinë për gjellën e mjekut. Partia Demokratike angazhohet për një kartë shëndetit në dorë. Dhe kjo është një diçka pozitive, pasi pacienti mund ta shfrytëzojnë për një listë shërbimesh mjekësore, që bën që pacienti të shkojë tek një tjetër mjek familje që ofron shërbim më cilësor. Ndërsa për të rikthyer tek termi autonomi spitalore, në vitin 2013, Partia Socialiste erdhi në pushtet me një slogan të quajtur Shëndetësia falas. Ndërkohë që sot shohim propozimin për autonomi spitalore dhe shohim rastin e spitalit të Fierit, pra një huazim i modelit turk, i cili erdhi si pasoj e një vendimi, një bashkëpunimi qeverisë shqiptare me qeverinë turke, pa pasur një analizë qartë se ku do shtoj politika 8 vjeçare e Partisë Socialiste dhe qeverisë së tyre, dhe pse ky huazim i këtij modeli turk është pikërisht ai që i duhet sistemit ton të brish shëndetësor. Ndërkohë, një problematikë shumë e madhe e sektorit shëndetësisë në vitet e fundit është largimi masiv i bluzave të bardha, pra i personelit shëndetësor në vendin tonë. Përveç se largimi, Shqipëria vuan edhe një fenomen tjetër, që është shpërndarja e pabarabartë e mjekëve specialistë në rrethe. Dhe reflektimi i kësaj pike, pra i largimit dhe shpërndarjes pabarabart të mjekve dhe të infermierve në rrethe, ishte diçka që duhet të pasqyrohej me çdo kush në programet politike. Ishte diçka e pritshme dhe ishte diçka e kërkuar në vite, qoftë nga shoqëria civile, por edhe nga bluzat e bardha vet. Nga analiza jon, rezulton se vetëm Partia Demokratike është ndalur gjatë në argumentin e çështjeve që lidhen me burimet njerëzore. Partia Demokratike synon të ndaloj largimin, synon të frenoj largimin e bluzave të bardha, me anë të rritjes pagave për mjek dhe infermier dhe vendosin e një pagë për specializant. Në programin e Partisë Demokratike, synohet që paga infermierve brenda mandatit parë të bëhet 700 euro dhe paga e mjekve të arri në 1200 euro. Gjithashtu, PD-ja zotohet të rrisë numrin e mjekve dhe hapin e një fakulteti të ri mjekësor në Shqipëri. Tjetër tem shumë interesante dhe diçka që duhet trajtuar nga ofertat politike është ajo e specializantëve, ku kjo forcë politike zotohet që do ketë një pagesë prej 950 euro për specializantët, si dhe zërim të kodës të studimit prej 11.500 lekë të reja në vit. Ndërsa nëse flasim për Partinë Socialiste, mund të shohim vetëm një angazhim që është prezentuar nga vetë lideri socialist në prezentimin e programit politik me 15 mars, ku pasqyrohet rritja me 40% e pagave të bluzave të bardha. Nga ana tjetër, për ta krahasuar edhe me hapjen e një fakulteti të ri mjekësor në Shqipëri, gjë që e premton Partia Demokratike, mund të gjejmë dhe disa deklarata të drejtuesit politik të Partisë Socialiste për qarkun e Shkodrës, Ilir Beqës, dhe ish ministër i shëndetësisë, i cili premton hapjen e një fakulteti të ri mjekësor në qytetin e Shkodrës. Nga ana tjetër, nëse marrim në analizë programin politik Televizje Socialiste për Integrim, shohim që nuk thedhohen fare për ndaljen, për frenimin e fenomenit të largimit të bluzave të bardha dhe përmirësimit kushteve pra për bluzat e bardha në Shqipëri. I vetmi moment kur përdoret fjala mjek, pra personel, është në një fjali që thot ringritjen e shërbimit cilësor të mjekut familjes dhe shërbimit parsor në tërsi, ndërsa nëse u referojnë pikave tjera, rezulton se çështja e barnave, pra lidhur me rritjen e cilësisë dhe sigurisë të barnave në treg, është prioritet vetëm i Partisë Demokratike. Partia Demokratike synon të ndryshoj bazën ligjore dhe të ushtrojë një kontroll të plotë që në Shqipëri të shiten vetëm ilaçe të cilësisë së lartë të standardit të vendeve europiane. Gjithashtu, sipas programit tyre, ilaçet do të rimbursohen sipas diagnozës dhe jo sipas skemës aktuale kufizuese.
Dhe në këtë rast, kur përmendet fjala skema aktuale kufizuese, mbetet shumë e paqartë se çfarë nënkuptojnë ekspertët e Partisë Demokratike me një skemë aktuale kufizuese dhe a mendojnë ato që kjo skemë do të zgjerohet, sa do të zgjerohet dhe si do të zgjerohet. Një tjetër pikë shumë e diskutuar në gjatë mandatit qeverisë të Partisë Socialiste janë dhe koncepcione në shëndetësi. Koncepcione shëndetësi janë një temë shumë e nxehtë në Shqipëri, është një temë që është cekur dhe nga partit politike në programet e tyre, ku Partia Demokratike me anë të një amendimi në ligjin antimafia do të bëjë verifikimin e kontratave të ashtu quajtura PPP, ndërsa LSI-ja propozon një moratorium të menjëhershëm për koncensionet në shëndetësi që nga viti 2013 dhe alokimin e fondeve për trajtimin e pandemisë dhe pasojave të saj. E megjithatë, nëse këto dy parti angazhohen dhe e kanë seriozisht për ndalimin e këtyre koncensioneve dhe pra verifikimin dhe sekuestrimin dhe konfiskimin e të ardhurave nga këto koncensione, mbetet akoma shumë e paqartë dhe duhet pasur shumë parasysh se kjo është një proces nuk mund të bëhet në mënyrë të menjëhershme dhe pa shkaqe të bazuar në anën e aspektin juridik dhe ekonomik, sepse kjo do të kishte pasoja shumë më për shtetin shqiptar, duke rreziku gjyqje ndërkombëtare, humbjen e besimit të investitorëve tuaj në Shqipëri, si dhe kolapsin e ofrimit të disa shërbimeve shëndetësore shumë specifike, si për shembull dializa. Duke u rikthyer tek tema e shpenzimeve publike për shëndetësinë si pjesë e PPV-s, shohim që në Shqipëri këto shpenzime janë shumë të ulta dhe shumë shqetësuese që partitë politike nuk flasin me specifika. Pra, pyetja më konkrete do të ishte, sa përqind do të rriten shpenzimet për shëndetësinë si pjesë e prodhimit brendshëm bruto? Në intervista sporadike në disa media shohim që ekspertë dhe politikanë që përfaqësojnë këto forca politike shprehen se do të rritet, ashtu siç janë shprehur vazhdimisht në fushatat elektorale, por nuk kanë një shifër dhe një premtim konkret. Shohim që Partia Socialiste vjen me disa premtime më konkrete se dy forcat e tjera politike, ku premton investime direkte në infrastrukturë, qoftë me rikonstruktimin e qendrave shëndetësore apo dhe spitaleve rajonale. Megjithatë, këto janë premtime që janë gjanë në zbatim, pra janë projekte që po zbatohen dhe nuk sjellin diçka të re. Edhe pse këto investime janë nevojshme, mbetet shumë shqetësuese që Partia Socialiste, një forcë që ka 8 vite në qeverisje dhe synon një mandat të tretë, nuk adreson problematikat themelore të sistemit tonë shëndetësor, si largimi i mjekëve, koncensionet apo cilësia e barnave. Për ta mbytur, pra mund të shohim që partitë politike mbesin akoma në caqet shumë sipërfaqësore, duke mos u thelluar dhe duke mos adresuar problematikat konkrete, problematikat më shqetësuese që e bëjnë sistemin tonë shëndetësor një sistem shumë të brisht. Edhe pse Partia Demokratike duke sikur ka një program më të strukturuar, ne mbetemi në pritje për të parë se si do të realizohen këto pika që premtojmë, cila është strategjia dhe si do të përfshihen këto në programin qeverisës në rast se Partia Demokratike arrin të fitojë zgjedhjet. Nga ana tjetër, ne mbetemi në pritje të programit plot Partisë Socialiste, edhe pse jemi vetëm pothuajse një javë përpara zgjedhjeve. Për sa i takon Lëvizjes Socialiste për Integrim, duhet theksuar se ceken disa tema në ofertën e tyre politike, por nuk thellohen. Pra, në tërsi, programet politike kanë boshllëqe të shumta dhe këto duhen mbushur. Pandemia e tregoi se sa i brishtë është sistemi shëndetësor dhe sa prioritet duhet jetë për një qeverisje investimi në sistemin shëndetësor. Nevoja për reforma të shumta kërkon konsensus shumë mall, ama sot është momenti i duhur për të ndërhyrë në sistemin shëndetësor. Faleminderit. Faleminderit shumë Stiven që rithekstove edhe njëherë se sa e rëndësishme është vëmendja drejtuar sektorit të shëndetësisë, sidomos në këtë periudhë të vështirë që po kalojmë për shkak të pandemisë, dhe faleminderit shumë për gjithë punën që ke realizuar gjatë këtij viti me analizat politike të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Dhe fjalën tani pa humbur kohë dëshirojmë t'ja kalojmë Anilës për raportimin dhe analizat e saj për Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë, si e ka parë ajo gjithë këtë vit, por edhe si ka parë pasqyrimin e këtij sektori kaq të rëndësishëm në programet për të treja partitë politike kryesore. Fjala është për ty. Faleminderit për prezantimin, faleminderit të gjithë ju që po na ndiqni nëpërmjet kësaj video të Qendresës Qytetare. Unë specifikisht jam marrë gjatë këtij viti me
ndikimin e pandemisë në ekonomi, duke qenë se ky ka qenë një vit jo i zakonshëm dhe tepër i vështirë për financat dhe ekonominë tonë, si dhe për disa çështje për sa i përket pronave publike dhe si po trajtohet pasuri tona kombëtare. Ndërkohë që përsa i takon fushatës zgjedhore dhe premtimeve të partive kryesore politike në vend. Ka ngelur edhe pak ditë në përfundim të fushatës zgjedhore dhe në zgjedhjet e 25 prillit dhe duket se të gjitha forcat kryesore politike pjesëmarrëse në këto zgjedhje kanë hequr dorë apo i kanë shmangur diskutimet me shifra konkrete apo premtime të matshme nga diskursi i tyre publik gjatë fushatës. Ndërsa për premtimet që bëjnë partitë dhe përfaqësuesit politik të këtyre partive nuk japin shpjegime apo nuk tregojnë mekanizmat apo mënyrat se si këto premtime do t'i realizojnë edhe si do t'i jetësojnë këto plane që ata thonë që kanë për qytetarët. Duke filluar nga borxhi publik edhe deficiti buxhetor. Borxhi publik aktualisht ka kaluar shifrën prej 80% që është të prodhimit të brendshëm bruto, që është një shifër rekord në gjithë historinë tonë. Dhe asnjë nga partitë politike që konkuron në këto zgjedhje nuk e ka një shifër konkrete se sa synojnë që ta ulin apo në çfarë niveli synojnë që ta mbajnë borxhin publik gjatë 4 vjeçarit të tyre qeverisës. Partia Socialiste në vitin 2017 në programin e saj ka pasur që kanë synim që në fund të vitit 2021 borxhi publik do të jetë në nivelin 60% të prodhimit të brendshëm bruto dhe deficiti buxhetor do të jetë vetëm 5%, por me sa duket pas dështimit për të mbajtur këto shifra, kanë shmangur fare nga diskutimi nivelin e borxhit edhe deficitit buxhetor. Kjo gjë vjet re edhe në partitë e tjera, asnjëra nuk jep shifra konkrete se çfarë ato synojnë të bëjnë me borxhin publik të vendit tonë, edhe si synojnë që ta mbajnë në nivele të pranueshme apo si do ta shmangin deficitin buxhetor. Nga ana tjetër, nëse shohim punësimin, gjithashtu nëse shohim nivelin e punësimit të premtuar, duket se Partia Socialiste nuk jep shifra konkrete këtë herë në dallim nga vitet e kaluara se sa vende të reja pune synojnë të krijojnë gjatë 4 vjeçarit tyre qeverisës. Mbajmë në konsiderat faktin që në vitin 2013 janë premtuar nga kjo forcë politike 300.000 vende të reja pune dhe në vitin 2017 220.000 vende të reja të tjera pune, pra në total kjo forcë politike në 8 vite synonte të krijonte 520.000 vende të reja pune dhe ndoshta për të shmangur edhe një bilanc për këto premtime të këtij 8 vjeçari, e kanë shmangur si temë dhe nuk e përmendin se sa vende pune synojnë të krijojnë gjatë këtij 4 vjeçari të ri që ata synojnë të marrin pushtetin. Ndërkohë nga ana e Partisë Demokratike, kemi një premtim prej 110.000 vendesh të reja pune, por në asnjë moment nuk specifikohet se cilët janë sektorët prioritar, ku do të krijohen këto vende të reja pune dhe cilat janë mekanizmat që ata do të ndjekin për krijimin e vendeve të reja të punës, pa duke marrë në konsiderat si do të thithen investimet e huaja apo klimën e biznesit në vend. Janë vetëm një shifër që jepet pa detajime përkatëse se si do të realizohet punësimi i sidomos i të rinjve që thuhet në programin e tyre se e kanë prioritet. Nga ana tjetër, nëse marrim në konsiderat pjesën e varfërisë, varfëria ekstreme, siç përmendet në programin e Partisë Demokratike, thuhet që do të zhduken varfërinë ekstreme nëpërmjet dyfishimit të ndihmës ekonomike për familjet në nevojë. Fillimisht këtu ka dy probleme. E para se kush konsiderohet nga Partia Demokratike varfëri ekstreme, duke marrë parasysh faktin që në Shqipëri nuk kemi një minimum jetik të miratuar dhe qytetarët që marrin të ardhurë apo shkëtimi minimum jetik konsiderohet që janë në një varfëri ekstreme. Dhe shmanget apo zhduket, si që thonë ata në programin e tyre, varfëria ekstreme vetëm në përmjet dyfishimit të ndihmës ekonomike për familjet në nevoj, kur ne e dim fare mirë se sa është vlera e ndihmës ekonomike që jepet sot, edhe një dyfishimi mund që misaj e ka të pa mundur ta zhduk varfërin ekstreme nga Shqipëria. Partia Socialiste për pjesën e varfërisë ekstreme nuk shprehet, ata në programin e tyre e kam pasur që deri në fund të vitit 2021 do të zhdukej varfëria ekstreme, kështu që me sa duket e konsiderojnë të ezauruar dhe mendohet që sot ndoshta nuk ka varfëri ekstreme, kështu që nuk e shohin të arsyeshme të flasin publikisht se si do të shmanget apo se si do të zvoglohet varfëria ekstreme për qytetarët në Shqipëri. Një tjetër pik ku partitë politike janë fokusuar
edhe kanë ofertat e tyre të cilat janë të dallueshme nga njëra tjetra është pjesa e pagës minimale. Partia Socialiste angazhohet që do të çojë pagën minimale në nivelin prej 40.000 lekësh të reja në muaj, dhe poshtë kësaj pagë minimale nuk do të ketë taksim zero, nuk do të taksohet. Ndërsa Partia Demokratike shprehet që paga minimale do të jetë në nivelin 36.000 lekë të reja në muaj dhe deri në 30.000 lekë që do të jetë shkalla kur nuk do të ketë taksim. Kjo është e vetmja diferencë që kanë dhe ku kanë dhënë një shifër konkrete për sa i përket synimit të tyre për 4 vjeçarin e ardhshëm. Nëse do të kalojmë tek taksat, se si do jetë sistemi taksimit në vend, këtu normalisht ka një diferencë të madhe ndërmjet programeve të partive politike, duke marrë parasysh që Partia Socialiste është një forcë që angazhohet për taksë progresive, ndërkohë që Partia Demokratike ka në programin e saj tatimin e shesht prej 9%, i cili do tjetë për ca përket ardhurave personale dhe për bizneset, tatim fitimi për bizneset. Ndërkohë që në fushën e sigurimeve shëndetësore dhe pensioneve, tek programi politik i Partisë Demokratike shohim një paradoks. Partia Demokratike thot që do të ulin sigurimet shoqërore në vlerën e 18%, ndërkohë që angazhohet gjithashtu për rritje të pensioneve me 5%, minimalisht 5% në çdo vit. Pra, do të ulet pagesa e sigurimeve shoqërore dhe do të rritet pensioni, pa shpjeguar se si do të financohet skema e pensioneve dhe si kjo skemë nuk do të shkojë në kolaps, ndërkohë që pagesat po ulen të sigurimeve dhe pensionet po rriten. Një çështje tjetër shumë e rëndësishme është mbështetja e bujqësisë dhe subvencionet. Tek Partia Demokratike bie shumë në sy fakti që thuhet specifikisht do të kemi një financim rekord për bujqësinë pa dhënë një shifër konkrete, çfarë konsiderohet financim rekord. Si do tjetë skema e subvencionimit nëse do tjetë me subvencionim të drejt për drejt për fermerët, cilat kultura do tjenë prioritare, si do të kryohet tregu për prodhimet në vendin ton, por thjesht thuhet që do të kemi një financim rekord të këti sektori. Partia Socialiste konsideron që në këto vite ka pasur rritje të eksporteve dhe të prodhimeve bujqësore dhe me sa duket e kanë konsideruar të tepër të japin një shifër konkrete të 4 vjeçarit që synojnë të qeverisin, se si në çfarë nivele do të subvencionojnë dhe do të japin mbështetje për fermerët dhe në çfarë nivele synojnë që të rritin sërish eksportet e prodhimeve bujqësore. Në programet politike të partive kryesore në Shqipëri merr një rëndësi të madhe emigrimi i kapitalit human dhe kryesisht largimi i të rinjve nga Shqipëria, për shkak dhe sidomos i shtresës të mesme për shkak të mungesës së punësimit. Partitë politike në Shqipëri e shohin problematik largimin e të rinjve. Rreth 40 Partia Socialiste thotë që do të rrit pagat në nivelin 40% për mjekët dhe 30% për arsimtarët, por kjo është një premtim i përsëritur që ka qenë edhe në vitin 2017, rritja e pagave 30% për arsimtarët, e cila ripërsëritet duke qenë se nuk është realizuar, ndërkohë që Partia Demokratike angazhohet në forcimin e shtresës së mesme, pa dhënë detaje se si do forcohet shtresa e mesme dhe cila është plani dhe strategjia e tyre për pengimin dhe frenimin e emigrimit masiv. Një çështje që për mua është shumë e rëndësishme që nuk përmendet fare në asnjë program politik të partive është niveli i tatimit mbi vlerën e shtuar për produktet ushqimore dhe kryesisht për produktet e shportës. Një premtim që është përsëritur vit pas viti, ulja e tatimit mbi vlerën e shtuar për produktet e shportës, këtë herë është lënë në harez, duke qenë se shifra që ata do t'i jepnin në këtë rast, se sa synojnë ta bëjnë, do të jetë një shifër e matshme me të cilën do duhet të ballafaqohen pas 4 vitesh, edhe mungesa e realizimit të saj normalisht do ju sillte edhe kosto elektorale. Atëherë pak a shumë kjo është përmbledhja e programeve politike tre subjekteve kryesore zgjedhore në zgjedhjet e 25 prillit. Ajo që ka bie shumë në sy edhe mua më shqetëson realisht është fakti që po shmanget diskutimi me shifra konkrete dhe me plane që t'jen të matshme, që ne ta shohim ecurinë e tyre. Për shembull, gjatë vitit të parë do bëjmë këto ose gjatë dy viteve të para do bëjmë këto, por nuk ndahet në asnjë moment se si do të realizohen. Si dhe ajo që unë konsideroj që është shumë e rëndësishme është që duhet të jepet mënyra
metodologjia se si këto premtime që po bëhen do të realizohen, se ku do të gjenden parat në buxhetin e shtetit për secilën nga fushat që premtohet dhe mbi të gjitha se si këto premtime do të ndikojnë realisht në jetën e qytetarëve. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Anila për fjalën, edhe faleminderit shumë për punën që ke bërë gjatë këtij viti, sidomos për trajtimin e disa çështjeve të cilat kishin mbetur në harres nga shumë institucione të tjera apo ndoshta edhe media investigative, siç ishte rasti i Shqipëria 1 euro apo pandemia e para, edhe gjithë problematikat që ka sjell kjo në buxhet për vendin ton. Faleminderit shumë. Dhe pa humbur kohë, dëshirojmë që tani t'ja kalojmë fjalën Erisa Kryeziut, lidhur me analizën e politikave gjatë këtij një viti për Ministrinë e Kulturës, si dhe si është pasqyruar ky sektor në programet politike të tre forcave kryesore. Fjala është për ty, Erisa. Faleminderit shumë Tea. Në fakt edhe për Ministrinë e Kulturës ka qenë një vit i vështirë ky vit që lan pas, për faktin sepse kishte të bënte pikërisht me pandeminë shkaktuar nga COVID-19. Ne u përpoqëm që në monitorimet që kemi kryer tre prej tyre, pra të prekim tre çështje kryesore, sikurse ka qenë e drejta për informim, biblioteka kombëtare dhe rëndësia e saj, si dhe artistët e pavarur përgjatë pandemisë, ndihmës dhe në rastin konkret mos ndihmës që ata nuk ju është ofruar, pra nuk kanë marrë. Sa i përket ofertave të partive politike për zgjedhjet qendrore të vitit 2021, ne kemi marrë në konsideratë programin e tre partive kryesore, kryesisht Partia Socialiste, Demokratike dhe ajo Lëvizja Socialiste për Integrim. Në fakt Partia Socialiste kërkon në këtë radhë mandatin e tretë për të qeverisur sërish vendin, mirëpo nuk kemi akoma një program të shkruar dhe të dedikuar zgjedhjeve të vitit 2021. Parë në këtë vështrim me sloganin s'ka kohë për pushim, kemi kaluar në një tjetër moto, s'ka kohë për program, përderisa kjo gjë nuk ka qenë e shkruar dhe e strukturuar mirë, dhe ashtu sikurse nuk e kemi parë edhe në dëgjesat publike apo në takimet publike që janë kryer së fundmi me elektoratin, të flitet për çështjen e kulturës edhe për çështjet të trashëgimisë kulturore. Mirë, po ne do të shikojmë programin e vitit 2013-2017 për të parë edhe se si qëndron raporti mes realizimeve të këtyre premtimeve dhe se sa janë përmbushur. Në fakt, kur ka ardhur Partia Socialiste në pushtet, në vitin 2013, një qëndër ose pikë kryesore të programit të saj, ka pasur fokusin apo krijimin e një ministrie të dedikuar të kulturës. Deri më herët, Ministria e Kulturës ka pasur njësër kategorisht caktuara, si kurse Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sporteve më 1992-shin, Ministria e Kulturës, Rinis dhe Gruas në 96-ën, Ministria e Turizmit, Kulturës, Rinis dhe Sporteve, pra disa kompetenca të shpërndara në fusha të tjera. Kjo gjë le të themi që është arritur pasi kemi krijimin e një ministrie të kulturës të dedikuar posaçërisht për artin, kulturën edhe për trashëgiminë. Një pikë tjetër mjaft me rëndësi në programin e Partisë Socialiste ka qenë edhe biblioteka në fakt. Bibliotekat në rang kombëtar në lidhje me promovimin e rolit të tyre, lidhje me promovimin edukativ edhe me programe proaktive për çdo grup mosh, ashtu si kurse edhe biblioteka kombëtare dhe përfundimi i digitalizimit të saj. Mirë po, ku jemi me këto pikë edhe sa është bërë në këto pikë? Ne në fakt e kemi cekur pak sa tek raporti që kemi bërë për bibliotekën kombëtare, edhe është dashur që për fat keq bibliotekat kombëtare të kalojnë në dy procese shumë serioze që e kanë cënuar deri diku atë, sikurse ka qenë viti 2017 me djegjen e një sër njësive, ashtu sikurse edhe më pas me përmbytja në vitin 2018. Problemi kryesor i bibliotekës kombëtare në fakt është mungesa e hapësirave, dhe mungesa e hapësirave ka bërë që jo vetëm të mos krijohet hapësira për të marrë libra edhe për hapësira për të lexuar, por njëkohësisht edhe për të krijuar rolin e saj mbështetës për bibliotekat e tjera jo vetëm në qytetin e Tiranës, por edhe në qytete të tjera të Shqipërisë. Ashtu sikurse digitalizimi, sikurse është premtuar për të përfunduar, në fakt është akoma në proces, akoma nuk ka përfunduar. Ndërsa sa i përket bibliotekave në të gjithë vendin, ne vëmëre që ka një mangësi, le të themi, të mbështetjes së tyre, duke qenë sepse janë edhe në monitorimin edhe në mbishyrjen e pushtetit vendor dhe ka le të themi
ka pak fonde në dispozicion dhe si rrëdhoi ato vuajn nga kushte jo të mira infrastrukturore dhe varfërinë në tituj librash. Nuk kemi hapjen apo krijimin e bibliotekave të reja në Tiranë, paktën këtu ku jemi, kryeqyteti çdo vit ka shtim popullsisë për shkak të ardhjes në kryeqytet nga vendet e tjera, qytete të tjera Shqipërisë të një numri të madh popullsisë, edhe si rrëdhoi kemi rikonstruksion të atyre, por jo krijimin e bibliotekave të reja që deri diku do ta le të themi shpopullonin bibliotekën kombëtare dhe do ta çonin fokusin të shpërndarë në bibliotekat e tjera. Ka pasur një vëmendje në programin elektoral të Partisë Socialiste sa i përket politikave për librin, edhe duke orientuar drejt lexuesve, edukatës leximit, edhe duke i mbështetur po ashtu përkthyesit. Në fakt për këtë është le të themi institucionalizuar vetëm në vitin 2019, kemi të bëjmë pikërisht me krijimin e qendrës kombëtare të librit edhe të leximit, i cili është një institucion në varësi të Ministrisë së Kulturës. Ka pasur një lloj mbështetjeje, konkurse, hapje thirrjesh për autorët e rinj shqiptar, për krijimtarinë e shkruar dhe le të themi që janë mbështetur persona fizike dhe juridik në objektin e veprimtarisë së tyre të librit. Ndër tjera, një theks le të themi mjaft i rëndësishëm që ka pasur Ministria e Kulturës në pikën e programit ose më saktë programi elektoral i Partisë Socialiste ka qenë edhe edukimi artistik në lidhje me moshat e vjetra. Dhe kjo ka ardhur me një qasje drejt edukimit përmes kulturës nga të gjitha institucionet qendrore për të kthyer ato në aktivitete të grumbulluara. Ka pasur një tentativë le të themi një bashkëpunim ose një marrëveshje të nënshkruar në vitin 2014 mes Ministrisë së Kulturës edhe Ministres së Arsimit ku u nënshkrua bashkëpunimi për edukimin përmes kulturës. Në fakt kjo vjet re nga muzet, nga institucionet e tjera të artit, të cilët ofrojnë mundësinë për takime apo për vizita nga studentë apo nga nxënësit të një moshe më të hershme, dhe në këtë pikë ka pasur le të themi një vijueshmëri të këtij bashkëpunimi. Megjithatë, në momentin që përfundon shkolla edhe janë pushimet verore aq më tepër, kjo gjë nuk është aq intensive, le të më thënë për të mos thënë që nuk ka fare, pra një lloj shkëmbimi. Edhe kjo në vimësi edhe të gjithë idesë që shkolla shërben si një qendër komunitare, sigurisht që këto programe kanë qenë të intensifikuara, por vetëm në këtë prizë. Një pikë tjetër mjaft e rëndësishme në cilën do kisha shumë dëshirë për të ndalur në fakt është trashëgimia kulturore. Trashëgimia kulturore në programin e Partisë Socialiste 2013-2017 ka ardhur me një hof të madh ose me një dëshirë të madhe për të kontribuar në krijimin e një liste le të themi rigoroze për verifikimin e statusit të monumenteve të kulturës, për një sër godinash karakteristike, edhe për mbështetjen, rikonstruksionin edhe rijetëzimin, të gjithë monumenteve të kulturës apo dhe të godinave. Në fakt për të folur për trashëgiminë kulturore, mjafton të përmendim shëmbjen e teatrit në mëngjesin e asaj dite maji ndërkohë që ishim në pandemi, përpara që trashëgimia gjatë kësaj periudhe, përveç se nuk është konsideruar si një fushë e rëndësishme, por mbi të janë bërë një sër veprimesh të tjera që i kanë rënduar. Shtimi i popullsisë në Tiranë ka bërë që të ndërtohen njësër ndërtesa shtëreja, por jo vetëm për shkak shtimit popullsisë. Vëmë re që në qendrën e Tiranës kemi një shtim të kullave dhe kjo gjë nuk ka ardhur sepse aty ka qenë toka e lirë, por për shkak sepse janë shëmbur disa banesa, disa monumente kulture. Edhe përmendim këtu le të themi përveç teatrit, së fundmi maternitetin, e njësër të tjerash, të cilat në programin e Partisë Socialiste kanë qenë le të themi në pikë kryesore për rijetëzimin e tyre. Po ashtu, rikonstruksioni i këtyre monumenteve të kulturës ka sjellë njësër problematikash edhe diskutimesh në diskursin publik, për vetë faktin sepse shumë institucionet të cilat janë rikonstruktuar në fakt kanë dalë nga originaliteti i tyre. Përmend këtu diskutimin edhe gjithë debatin publik në lidhje me mësejtorin e parë shqipe, jo vetëm për ndryshimin e termit saj si muzeu i arsimit në Korçë, por edhe për shkak të realizimit të rikonstruksionit jo sipas një syri më estetik edhe jo si pas asaj që ka do të dëshironin të kishin ekspertët apo edhe publiku. Për të kaluar më pas tek programi i Partisë Demokratike se çfarë do të bëhet në fakt, çfarë synon të bëjë Partia Demokratike në momentin që do të vinë në pushtet, nëse do të vinë në pushtet në vitin 2021. Programi i Partisë Demokratike në fakt ka ardhur me termin
arti, kultura, trashëgimia 2%, pasi synon që të rrisë mbështetjen financiare për kulturën në një nivel 2% të buxhetit të shtetit. Partia Demokratike si një parti e cila pati nënshkruar, le të themi, me Aleancën për Mbrojtjen e Teatrit, një lloj kontrate për mbrojtjen e teatrit, gjë që nuk u arrit më pas mbrojtja e tij, por vjen në programin e saj pikërisht me këtë tezë për rindërtimin e teatrit kombëtar, aty ku ishte dhe aty si kundër ishte. Mirëpo Partia Demokratike nuk ka të sqaruar në programin e saj se si do të arrihet kjo gjë, në momentin që ne nuk kemi akoma një ndërtim të objektit tanimë të teatrit kombëtar dhe se si do të bëhet kjo gjë në të ardhmen. Fitimi i statusit teatrit kombëtar të njësër teatrove të tjera në qytete, si kurse janë teatri Migeni, Shkodër, Andon Zako Qajupi në Korçë dhe Petro Marko në Vlorë. Ndër tjera, Partia Demokratike në programin e saj elektoral për zgjedhjet qendrore të vitit 2021 premton edhe fitimin e statusit teatri kombëtar të njësër teatrosh që ndodhen në qytete si në Shkodër, Teatri Migeni, Andon Zako Qajupi në Korçë edhe Petro Marko në Vlorë. Një vëmendje të shtuar në programin elektoral të Partisë Demokratike është edhe rekonstruksioni i bibliotekës kombëtare dhe zgjerimi apo shtimi i saj me mjedise të reja. Megjithatë nuk flitet për një ndërtesë të re, godinë të re bibliotekës kombëtare apo vetëse rekonstruksioni i asaj ekzistuese, gjë që në gjykimin tim për sa i kemi parë dhe monitoruar se si vijon puna në biblioteka kombëtare ka nevojë imediate për një ndërtesë të re. Ndërkohë nga ana tjetër le të themi që programi elektoral i Partisë Demokratike i krijon një hapësirë të veçantë edhe procesit të trashëgimisë kulturore, me qëllim që t'i ruaj ato edhe t'i promovoj duke i administruar në mënyrë të shëndrushme dhe transparente. Partia Demokratike vjen edhe me një angazhim tjetër që ne kemi vënë re që ka pasur mungesë për gjatë pandemisë, sikurse ka qenë pjesa e artistëve të pavarur që nuk kanë mundur të përfitojnë le të themi nga paketat financiare për gjatë pandemisë. Kjo për shkak sepse nuk kishte një regjistër, një database të tyre. Pra, kemi artistë të cilët duke qenë se bëjnë punë për te institucioneve që monitorohen apo janë në administrimin e Ministrisë së Kulturës, në fakt këta artistë nuk kanë qenë të regjistruar në databazën e Ministrisë së Kulturës. Partia Demokratike vjen me këtë premtim për të krijuar një lloj database të gjithë këtyre artistëve, ashtu sikurse vjen edhe me premtimin për ta përmirësuar apo plotësuar ligjin për drejtën e autorit, ligj i cili është momentalisht dhe është le të themi miratuar nga qeveria që është momentale. Ndërsa na u desh që të kalonim midis programeve të Partisë Socialiste ndër vite edhe të Partisë Demokratike se çfarë synon të bëjë dhe premton të bëjë, tentuam që të shikojmë pak sa se ku qëndronte programi i Partisë Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dhe ajo çka vjen re është se përpos gjitha shtyllave që ajo përmend, në fakt Partia Socialiste për Integrim nuk ka asnjë pikë të dedikuar kulturës, trashëgimisë edhe artit në Shqipëri. Kështu që nuk mund të flas momentalisht se çfarë premton ajo dhe ndoshta nuk e ka në fokus edhe nuk do ta ketë edhe në vijim. Parë në të këmbëvështrim, le të themi që nevojat e kulturës dhe trashëgimisë në vend janë të shumta, janë imediate, por ndoshta do të përmendja deri diku nevojën për spari transparencë publike për gjithçka bëhet edhe gjithçka thuhet në vend, ashtu sikurse mendoj që funksionon në gjitha institucionet e tjera. Nevojën po ashtu për të mbështetur dhe për të krijuar një database sa i përket artistëve të pavarur, nevojën për një bibliotekë të re kombëtare, pra një godinë të re kombëtare, të bibliotekës kombëtare, ashtu sikurse rikonstruksioni i asaj që është momentalisht, ndërkohë nevoja po ashtu për të krijuar biblioteka të reja, qoftë në qytetin e Tiranës, por edhe në qytetet e tjera, vetëm në aspektin e infrastrukturës, por edhe pasurimin e tyre me fonde të reja dhe me libra të rinj, me qëllim rrjedhëzimin e tyre dhe ofrimin e të rinjve, por jo vetëm për librit. Trashëgimia kulturore dhe ruajtja e godinave me monument kulture është emergjencë. Shëmbja godinave me monument kulturës fundmi dhe ndërtimi i kullave është le të themi shkatrimi përditshëm i qytetit dhe për këtë arsye veprimi më i njëhershëm për të hedhur dritë se si janë kryer të gjitha këto ndërtesa të reja në kurriz të shëmbjes së ndërtesave me monument kulturës së pari dhe më pas një lloj politike më miqësore ndaj ndërtesave me monument kulturë do të ishte imediate në shoqërinë shqiptare. Ndërkohë të gjitha këto dhe shumë tjera që ndoshta mund t'i kem harruar por që janë me rëndësi
është e rëndësishme të përfshihen në një buxhet të Ministrisë së Kulturës me më shumë mbështetje, me një përqindje më të madhe mbështetjeje, ashtu sikundër edhe përmes bashkëpunimeve rajonale dhe evropian, duke qenë këto një domosdoshmëri për mbarvajtjen edhe për rëndësinë që ka kultura dhe trashëgimia. Faleminderit shumë Erisa për fjalën dhe për gjithë analizën dhe punën shumë të mirë që e bërë gjatë këtij një viti. Theksojmë këtu faktin që Erisa ka sjellë në vëmendje rastin e bibliotekës kombëtare, gjithashtu edhe gjithë pasojat që ka pasur në jetën e artistëve pandemia, sidomos në ato artistët e pavarur, kështu që faleminderit edhe një herë për fjalën dhe punën e bërë gjatë këtij një viti. Pa humbur kohë, dëshirojmë t'ja kalojmë fjalën tani Migen Qiraxhi, lidhur me analizën e politikave për Ministrinë e Arsimit, Sportit edhe Rinis. Fjala është për ty, Migen. Shumë faleminderit Teja. Për ekipin e qendresës, çështja e arsimit ka qenë gjithmonë në fokus dhe unë pa humbur kohë në fakt do dua që të perifrazoj partitë kryesore politike se çfarë kanë premtuar në fushatën e tyre elektorale dhe në programet e tyre përkatëse për si oferta për qytetarët. Atëherë, Partia Socialiste në fakt ka quajtur si dhe ka titulluar të suksesshme reformën e arsimin e lartë, reformën e kurrikulave të gjimnazeve dhe punësimin meritokratik të mësuesve. Reforma që sipas tyre do të vazhdojnë edhe në 4 vitet e ardhshme. Në fakt ne kemi bërë një ndarje të Partisë Socialiste se çfarë ka ripërsëritur në ofertën e saj politike dhe çfarë në fakt ndodhet e re në këtë ofertë. E nisim me ato të cilat janë të reja në premtimet elektorale, ata Partia Socialiste do të rrisë pagat e mësuesve me 30%, anglishtja do të mësohet që në klasë të parë, do të çelen programe 10 vjeçare të kodimit për fëmijët deri në 12 vjeç në 4 qendra për 4 qarqe, do të çelen dhe programe të arteve dhe të zejeve. Absolutisht që ne kemi vërejtur që edhe premtimet e tjera të Partisë Socialiste, disi janë premtime të ribëra, premtimi mbi mësimin me dy turne, sigurisht që e gjejmë të ripërsëritur me premtimet e vitit 2017, kthimin e shkollave në qendra komunitare, gjithashtu është një premtim i ripërsëritur, digitalizimi i procesit mësimor, sërish është një premtim i ripërsëritur, ku ne së bashku me ekipin e qendresës kemi pasur mundësinë edhe të denoncojmë disa nga klasat digjitale, të cilat nuk ja dolën të funksiononin gjatë pandemisë, pavarësisht shpenzimeve dhe marrjes përsipër të kësaj sfere për të digitalizuar. Në fakt, unë do doja të kapërzeja tek programi i Partisë Demokratike se çfarë premton për arsimin. Ajo që është më kryesore, duket se është tekstet shkollore të reja falas për 350.000 nxënës, do të ofrojnë për çdo vit të ri dhe çdo të rritur për çdo të ri dhe të rritur deri në moshën 35 vjeç kurse private pa pagesë në platformën e mirënjohur American Education Worldwide për 5 gjuhë huaj: anglisht, gjermanisht, spanjisht, frëngjisht dhe italisht. Sërish Partia Demokratike në fakt ka premtuar ushqim për orët shtesë në shkolla. Në fakt Partia Demokratike duket se është fokusuar vetëm tek premtimet të cilat lidhen me përmirësimet ekonomike financiare për dhe lehtësimin e barrës financiare të nxënësve dhe studentëve. Gjithashtu premtohen 60% të rriten pagat e mësuesve. As edhe një mësues nuk do të marrë më pak se 700 euro, zotohet Partia Demokratike, ndërkohë që sa i përket pedagogëve ato do të rriten me 50%, ku do të shkojnë pagat e tyre nga 900 deri në 1300 euro. Brenda 4 viteve çdo familje do të ketë paktën një tablet, laptop ose kompjuter në shtëpi, si edhe përgjigje për krizën në të cilën ndodhet arsimi shqiptar dhe mungesën e infrastrukturës për të përgjigjur mësimit online. Do të paguajnë plotësisht kostot e tarifave ciklit të parë dhe dytë të studimeve pas universitare për çdo student që vjen nga familje me të ardhura në 640.000 lekë të vjetra, do të financojnë 50% për studentët për familjen me të ardhura mbi 640.000 lekë të vjetra, do të paguajnë 10.000 stazhe, 12 mujore për student më të mirë të çdo vitit, do të ofrojnë arsim të lartë digitalizuar me investim me vlerën rreth
36 milion euro me fokus laboratoret e parqet teknologjisë së informacionit, zona me internet falas dhe pajisjet teknologjisë së informacionit që do të përdoren falas nga pedagogët edhe nga studentët pra papagesë. Duke përmbyllur këtu në fakt premtimet që vinë nga Partia Demokratike, do të perifrazoja se çfarë ka premtuar Lëvizja Socialiste për Integrim, ajo do të rrisë buxhetin për arsimin e lartë masën 5%, ku 3% do të shkojë arsimit para universitar, do të vendos taksën e së ardhmes, 1% për arsim ndaj fitimit për 200 kompani të cilat janë të mëdha në vend dhe do të krijojë një fond që më pas do t'ju kaloj arsimit dhe sektorve që përmirësojnë në fakt çështjet e arsimit në vend. Dy fishim të pagës së mësuesve brenda mandatit të parë, tekste falas për nxënësin nga klasa e parë deri në 9. Duhet kuptojmë që ka një sinkronizim midis ofertës politike që paraqet Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, duke kuptuar që ato janë një koalicion të përbashkët dhe sigurisht kanë arritur të bëjnë një sinkronizim të ofertave politike për të qenë më të qartë dhe më të lehtësisht të depërtueshëm në opinionin publik. Ajo që ne, për ne mbetet një çështje jashtëzakonisht kryesore dhe do donim që të ishin trajtuar, sigurisht lidhen me cilësinë e arsimit, ofertat politike kryesisht lidhen me ato aspekte të fushatës elektorale që lidhen drejt për drejt me votën, por jo ato cilat e bëjnë në fakt përmirësimin e cilësisë arsimit në mënyrë të drejt për drejt, dhe ne i kemi sugjeruar partive politike dhe kemi evidentuar që mungon çështja e cilësisë arsimit, ku vettingu në arsimin e lartë do të ishte parsor, pra kontrolli i plagjaturave, kontrolli dhe rishikimi i kurrikulave universitare, apo edhe pasuritë e drejtuesve të universiteteve, rishikimi i ligjit të arsimit të lartë, ku një zë të veçantë dhe rritje dhe pesha e votës nga 10 në 30%, rritje autonomisë së arsimit të kurrikulave, ligjërimi i mësimit në distancë, apo vlerësimi real i pedagogëve. Është e rëndësishme dhe jashtëzakonshme të kuptohet që lidhja e universiteteve me tregun e punës duhet të jetë sa më organik, dhe për këtë më së paku janë shprehur partitë politike. Shërbimet administrative ndaj studentëve duhet të jenë më të facilituara, pra do duhet të kishim një gjumë më të qartë se si do të marrin shërbimet studentët në mënyrë më të qartë dhe absolutisht më të lehtë, por që duket që nuk është e sinkronizuar kjo dhe detajuar në programet politike. Ne mendojmë dhe i kemi sugjeruar partive politike që duhet të ketë më shumë qendra rinore dhe më shumë biblioteka, dhe të rinj duhet të afrohen më shumë drejt librit, dhe një nga sugjerimet e jona të fundit që nuk e gjejmë fatkeqësisht në ofertat politike është që organizatat rinore të kenë jo vetëm një kuadër ligjor më të përmirësuar, por pse jo edhe të kenë një sjellje fiskale më të lehtësuar për këto organizata që t'i japin mundësi të rinjve të organizohen dhe të jenë një jetë më të mirë komunitare. Në mënyrë të përmbledhur, në fakt, kjo ishte ajo që unë doja të ndaja sa i përket ofertave politike për arsimin dhe si ato reflektohen në këto oferta politike. Kështu që ju falenderoj për gjithë vëmendjen dhe faleminderit teja për fjalën dhe të gjithë kolegët. Faleminderit shumë Migen për fjalën edhe për prezantimin të gjithë çetjeve të analizës gjatë këtij vjeçari. Sigurisht që duhet përmendur që Ministria e Arsimit edhe Edukimit është një nga çështjet që Qendresa Qytetare ka në fokus jo vetëm gjatë këtij viti, por e ka pasur që prej nisjes e ekzistencës së saj do të vazhdoj ta ketë në bim. Ndërkohë për ta përmbyllur, do t'ju prezantoj shkurtimisht analizat që janë realizuar gjatë këtij një viti për Ministrinë e Turizmit edhe Mjedisit, premtimet elektorale të treja partive kryesore politike lidhur me ato çka do të realizojnë në katër vjeçarin në vijim, si dhe një analizë tonën lidhur me këto premtime dhe ato që ne shohim të realizueshme ose jo. Sigurisht që ky vit ka qenë goxha i rëndësishëm edhe me goxha ngjarje dhe ndodhi për sa i përket shumë prej fushave, po Mjedisit në veçanti, për shkak të gjithë pasojave që pati edhe pandemia, por edhe disa lajme të rëndësishme që u deklaruan. Kështu që fokusi i analizave të ekipit të Qendresës ka qenë e para lidhur me inceneratorët, tre inceneratorë të mëdhenj, cilët patën një ndikim të lartë në buxhetin e shtetit, por edhe patën një vëmendje jo vetëm nga qytetarët, por edhe nga forcat politike të cilat e analizuan edhe diskutuan shumë. Kështu që ne vendosim që t'i jepnim një
pamje më të qartë për qytetarët se çfarë do të thotë incinerimi në vetvete dhe pse kjo metodë për trajtimin e mbetjeve është apo jo e duhur. Sigurisht që vendosëm ta sjellim në një mënyrë sa më të kuptueshme dhe më të qartë për të gjithë qytetarët. Analiza e dytë pastaj u fokusua në sjelljen përballë të dy elementeve kryesor të kësaj ministrie, turizmit dhe mjedisit, edhe ndikimet negative që ato kanë tek njëra tjetra, duke rekomanduar në farë mënyrë që këto dy ministri duhet të ndahen edhe të rikonceptohen si dy të ndryshme pasi shpesh herë për të nxitur turizmin edhe zhvillimin ekonomik, po cënojmë dhe po dëmtojmë mjedisin edhe ruajtjen e disa zonave shumë të rëndësishme pasuri natyrore, kombëtare dhe ndërkombëtare në vendin tonë, siç ishte kështu rasti i emergjencës së nartës dhe aeroportit që planifikohet të vendoset aty, duke rrezikuar biodiversitetin dhe tërësinë e shpendëve në atë zonë. Dhe raporti i tretë i monitorimit kishte të bënte me cilësinë e ajrit edhe gjithë situatën e institucioneve në vend, mangësitë në burime njerëzore dhe financiare, edhe pajisje elektronike për matjen e duhur të të gjitha parametrave dhe mungesën e informimit të qytetarëve lidhur me cilësinë e ajrit në zona të ndryshme ku ata banojnë dhe gjithë pasojat negative që kjo sillte pastaj në shëndet. Të gjitha këto tre raporte monitorimi kanë ardhur të plota dhe të qarta për qytetarët, gjithashtu janë transmetuar edhe në media dhe në format të ndryshme të komunikimit. Ndërkohë, nëse do të fokusohemi për të folur pak për se si është pasqyruar mjedisi në tre forcat politike, premtimet elektorale të tre forcave politike, vjet re që sërish mjedisi nuk është prioritet. Edhe themi këtë duke parë që në premtimet elektorale të Partisë Socialiste, e cila nuk ka një program për këto zgjedhje, nuk përmendet dhe përmendim këtu dhe faktin që në programin e parashitur nga Partia Demokratike gjithashtu nuk ka një sesion të dedikuar mjedisit. Mjedisi përmendet për ciptazi kur flitet për energjin, duke përmendur kështu që do t'jepet një fokus zhvillimit të energjis kryesisht hidrike edhe të erës, dhe përmendim këtu faktin që kjo është një çështje në fakt shumë delikate pasi ndërtimi i digave në punë hidrocentrale ka marrë një vëmendje të shtuar nga të gjithë aktivistët e shoqërisë civile dhe në qoftë se ne flasim për burime energjisë të rinovueshme hidrike, në këtë mënyrë kemi cënuar parimin e të pasur të një shumë llojshmëri burimesh energjie. Ndërkohë që vendi ynë është një vend i pasur për sa i përket ditëve me diell dhe Partia Demokratike në këtë rast nuk e ka përmendur si premtim elektoral përdorimin edhe shfrytëzimin e energjisë diellore, por atë hidrike dhe të erës gjithashtu nga një vëzhgim që ne kemi bërë në rrjetet sociale, nuk shihet nga ana e partisë një mbështetje ndaj kauzës së shpalljes së vjollcës park kombëtar, por maksimumi që kemi parë është një rishpërndarje në rrjetet sociale të postimeve të figurave të njohura ndërkombëtare. Ndërkohë që për sa i përket mjedisit, Partia Demokratike ka pasur një dalje të saj publike në qytetin e Divjakës ku flet për anulimin e moratoriumit të zhuetisë. Në fakt kjo ka tërhequr vëmendjen e analistëve pasi Divjaka në vetvete është një zonë e cila është e mbrojtur dhe është park kombëtar, është një zonë, një nga zonat më të rëndësishme të pasurive natyrore në vendin tonë dhe si e tillë automatikisht në këtë zonë nuk lejohet zhuetia. Dhe ky është një informacion i munguar me sa duket nga ana e zotit Basha, që është kryetari i Partisë Demokratike. Së dyti, të fritet për anulim total të moratoriumit të zhuetisë është shumë e guximshme, pasi duhet parë, ky është një çështje që duhet parë me shumë vëmendje. Në momentin që moratoriumi është vendosur, janë marrë në shqyrtim të gjitha opsionet edhe mendimet edhe të shoqatës së gjuetarëve, por edhe të aktivistëve mjedisorë. Edhe ky është një vendim që është marrë pas një analize të detajuar të një nevoje për të neutralizuar dhe për të ekuilibruar numrat e llojeve të caktuar të shpendëve të cilët ishin objekt gjuetie. Kështu që nëse bëhet një vendim, një premtim i tillë, kjo duhet të realizohet duke marrë parasysh të gjithë indikatorët e duhur dhe duke dhënë në mënyrë të detajuar dhe konkretisht cilat janë masat që duhen marrë dhe sigurisht duhet gjithashtu shprehur se cilat do të jenë llojet të cilat do të jenë objekt gjuetie, por edhe se si do të merren të gjitha masat të cilat do të sigurojnë mos vazhdimin e palishmërisë në aktivitetin e gjuetisë. Ndërkohë që këto kanë qënë të vetmet diskutimet përmendura nga Partia Demokratike lidur me mjedisin, kurse Partia Lëvizje Socialiste për Integrim ka pasur një program për të dedikuar mjedisit, ku përmendim këtu disa për pikave kryesore, prodhimin e energjisë gjelbër, gjithashtu si burim i erës edhe i diellit dhe gjithashtu mbështetjen e paneleve diellore për përdorim shtëpiak. Kujtojmë këtu që sapo ka është
zhvilluar një projekt ligj lidhur me përdorimin shtëpiak të paneleve diellore, është akoma në kuvent i pakaluar dhe shohim që ndoshta do të ketë një vullnet nga ana e Lëvizjes Socialiste për Integrim për ta kaluar këtë ligj në kuvent në momentin që nëse ata do të përzgjidhen për të ardhur në pushtet. Së dyti ka një premtim nga ana e Lëvizjes Socialiste për Integrim për rikuperimin e ndotjes nga mbetjet urbane dhe aktivitetit ekonomik të tokës ajrit dhe ujit. Në gjykimin e analistëve tan kjo është një fjali e pakuptueshme nga ne që merremi me politikat dhe besoj e vështirë edhe për qytetarët për të konceptuar çfarë konkretisht do të ndodhë edhe çfarë konkretisht kjo partik do të thojë kur flet për rikuperimin e ndotjes dhe të këtij aktiviteti. Kërkojmë pak më shumë sqarim dhe kërkojmë sigurisht premtime konkrete lidhur me këtë pikë. Është përmendur gjithashtu ruajtja e energjisë në ndërtim edhe kontroll rigoroz i cilësisë së karburanteve dhe këtu është një premtim që bie në ndesh midis dy forcave politike dhe që qytetarët duke përdorur zyrtarinë e tyre mund vendosin për të mbështetur cilën do nga këto dy opsione. Pra kemi opozitën e cila premton ulje të çmimit të karburantit dhe kontroll rigoroz të cilësisë së tij dhe nga ana tjetër kemi Partinë Socialiste edhe që është në qeveri aktualisht e cila premton rritje të çmimit të karburantit, por edhe futjen e biokarburantëve në treg. Pra qytetarët vendosin se cilën nga këto dy opsione duan të mbështesin. Kalojmë pastaj tek pika e turizmit. Të dyja partitë opozitare e kanë përmendur turizmin si një projekt madhor, kombëtar, një prioritet sepse do të kontribuojë në rritjen e ekonomisë. Konkretisht Partia Demokratike thotë që rritjen e kontributit të turizmit dhe ekonomisë do të arrisë nga 8% në 10%, do të ketë një dyfishim të kohës së qëndrimit të turistëve dhe një rritje të numrit të turistëve me 15% në vit, duke sjellë kështu një Shqipëri më të pastër, më të gjelbër dhe më të shëndetshme. Në këtë moment këtu kemi një nevojë për një ndoshta një shpjegim, një elaborim më të mirë të asaj që dëshiron të thotë Partia Demokratike me pasjen e një projekti kombëtar madhor të turizmit, edhe cilat janë investimet konkrete dhe a do vazhdoj të jetë i njëjti shfrytëzim i vijës bregdetare edhe i të gjitha aseteve të tjera pasurive natyrore për të rritur ndërtimin, ndoshta edhe pa kriter për shkak të investimeve në turizëm, ndërkohë që gjithashtu LSI ka një mbështetje të dedikuar turistëve, turizmit, ndërtimit të rezorteve të mëdha turistike dhe këtu ka një lloj shqetësimi se sa do arrim ne të mbrojmë natyrën duke ndërtuar masivisht. LSI gjithashtu përmend edhe investimet në porte turistike dhe prodhimin e mjeteve lundruese. Në analizat tona ne kemi marr për bazë edhe gjithë efektet negative që ligji që ka kaluar në kuvent një vit më parë lidhur me turizmin blu, ka sjell në vendin ton, duke sjell këtu dëmtim të faunës, duke sjell këtu rrezikim të disa nga specieve kryesore, sidomos gjitarëve që janë tani më në vendin ton. Gjithashtu flasim edhe për mbështetje e suport ekonomik nga ana e Lëvizjes Socialiste për Integrim të gjithë bizneseve që ndërtohen kryesisht në zonat rurale. Ndërkohë që partia aktuale, qeveria aktuale vazhdon të premtoj një lloj vimësie të projekteve që tani më i kanë në shqyrtim dhe që po e realizon, duke përmendur këtu rastin e ndërtimit të aeroportit të Nartës apo ndërtimit të paneleve diellore në zonën e Divjak Karavastas. Këto ishin disa nga premtimet kryesore të tre forcave politike lidhur me turizmin edhe mjedisin. Jemi të vetëdijshëm që ka mangësi që kjo ministri nuk ka prioritet për asnjërin nga forcat politike, por urojmë që mbanë të kësaj analize të kemi ardhur në ndihmë të gjithë qytetarëve për të vendosur më mirë se cilën nga këto forca politike do të mbështesin në zgjedhjet e 25 prillit të vitit 2021. Dhe me Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit ne mbyllim të gjithë rrethin e analizave nga 5 ministrit të cilët ne kemi zgjedhur të trajtojmë dhe mbyllim kështu vitin e parë të analizave të politikave për këto ministri specifike, duke ju dhënë një lajm të mirë që Qendresa Qytetare së bashku me ekipin ka vendosur që monitorimin e këtyre 5 ministrive ta shtojë edhe me 2 ministri të reja, Ministria e Drejtësisë dhe Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Kështu që besoj do të shihemi së shpejti në raportin e parë të monitorimit, tani më jo nga 5, po nga 6 ministri gjithsej. Gjithë të mirat edhe sukses se të gjitha forcave politike në kandidim.